Një përfaqësie banorëve të Krahinës së Dugagjinit zhvilluan një protest për para bashkisë së Shkodrës. Ata kërkojnë që pasardhësi i principatës së Dugagjinësve dhe figura e dytë arbërore e shekullit të 15 pas Skënderbeut, Lek Dugagjini, të nderohet në këtë qytet me vendosjen e bustit të tij. Çdo gjë është gati prej 3 vitesh pasi ndërtimi i bustit është mundësuar nga bitë kësaj zone në diaspor, por mungon vendi i përcaktuar nga bashkia. Banorët thonë se janë gënjur me premtime prej 2 vitesh, prandaj kërkuan një takim me kryebashkiakun Benet Beci. Për vendosjen e bustit Lek ka 2 vite, s'kena lanë derë pa trokit. Kam takuar vetë zotin Edi Rama në samitin e diasporës. Edhe më ka premtue se do të vem Lekën në Shkodër. Nuk në ka hap dera, se nuk kishim basët protest. Po dera nuk në ka hap të kryetari bashkisë. Na kërkojmë nga kryetari bashkisë na presin dhe të na japin sa më parë. Ta vendosim Lekën dhe për këto pashkë si po vinë, ta vem Lekën sa është i gatshëm. Ne po kërkojmë 2 metrave në qytetin e Shkodrës për të vendos Lek Dugagjinin. Identitetin ton kombëtar. Nuk është diçka rastore, por Lek Dugagjini është figura më e madhe dhe më e shquar e kombit shqiptar, që ai për krahgjersh kastriotit poncisht ka luftuar kundër pushtuesit tegër 500 vjeçar. Kërkon të takohet me kryetarin e bashkisë për vendosjen e monumentit Lek Dugagjini në qendër të qytetit Shkodrës. Edhe ai e meriton jo vetëm në qytetin e Shkodrës, po meriton në 2 kryeqytetet e kombit shqiptar, në Tiranë dhe në Prishtinë. Nuk është hera parë, por është edhe para arsit e kij, po edhe ky kryetar është në dieni se busti Lek Dugagjinit është ban edhe pret për të vendosur. Lek Dugagjini ka kër krahi gjasë i Skënderbeut. Lek Dugagjini ka projektuar kushtetutën e parë shqiptare, pa vërqës të sot ka ligje, ka shtetë e tjera. Pra, ai ka kër krahi gjasë i Skënderbeut, ka liftuë me Skënderbeut, pas vdekje Skënderbeut e ka majtë disa vite me rallë, pa u pushtue. Si kryetari i parë, që edhe i dyti, fjallë të mira, pas bazan nuk është. Sot Dugagjini kërkon venin për të avënuar bustin e Lek Dugagjinit. Në Shqipëri kemi nderuar figura pushtuesish duke ju vendosur buste memoriale, ndërsa për ata që luftuan për kombin, zgjedhim t'i injorojnë, thonë banorët, duke mos u pajtuar me këto fakt. Ashtë mush toke e Shqipëris me vore greke e serbe, me antikomtarë, me ata si ne kanë vjohë kulturën. Nas po vim këtu me vun ligjet e Lekës, po vim me vun Lekën, me vun kulturën tonë, të arshikimnin tonë, se ne jena arbënorë, na nuk jena të ardhën këtu. Ne na kanë letë parë tonë këtu, në këtu. Sa her ju ka lypë kësaj Shkodrët, sa her ju ka lypë kësaj Shkodrët, e i kanë rarë e të zeza, na jena kanë këtu me rëptonë, kena derë zjakë për këtu, për këtë Shkodrë. Na i kena dhonë dëshmorë, i kena dhonë artista, i kena dhonë profesora, i kena dhonë kulturë këti qytetit. Pa malësit male, pa Dugagjin, e pa mirëdit, kjo Shkodra do t'ishte një lumë. Sot ne kemi venos monumente të pushtuesve dhe realisht s'këna ven për atë që ne ka nërtua themelet e komi shqiptar. Jo vetëm në Shkodër, me Hasan Riza Pash, por mundësisht edhe në Vorjopir, ku gjithmonë grekët kanë pas pretendime për troje tona, kanë venos misotaqe ose e trashëgimtar parar së tynet. Për protestën e banorëve të Dugagjinit erdhi edhe reagimi i kryebashkiakut Benet Beci. Në rrjetin social Facebook ai shprehet se takimi i kërkuar ishte i pamundur për të zhvilluar për shkak të agjendës së paracaktuar. Garantoi të gjithë banorët se dera bashkisë do të jetë e hapur për të gjithë e në mënyrë të veçantë për ata të Dugagjinit. Siç bëm realitet rrugën që kërkonim prej vitesh, do gjejmë një zgjidhje të përbashkët edhe për monumentin që ato kërkojnë për figurën e Lek Dugagjinit. Në kohën më të shpejtë të mundshme, do të njoftoj përfaqësuesit e këtyre banorëve për ditën e takimit për të diskutuar së bashku.